Më ndryshe se zakonisht, sot u shënua veprimtaria jubilare shkencore profesor dr. Isak Shemës. Organizimi nis në nënshoqërimin e muzikës dhe vargjeve të poezisë. Në këtë përvjetor jubilar të punës dhe veprimtarisë e ti, pati shumë miqë dashamirë të punës e profesorit. Studiuesi i letërsisë shqipe, profesor dr. Agim Vinca, përveç lavdatave të shumta për punën e profesorit, tregoi edhe për aspektet e cilat e veçojnë më së miri punën e tij. Si studiues i letërsisë, profesor Shema i qaset letërsisë nga pozitat e një vërtetuesi të matur e serioz. Në fokus të interesimit të tij kritik është aspekti ideor, aspekti tematik dhe motivor, por edhe aspekti estetik, stilistik dhe gjuhësor i veprës letrare. Profesori Isakun e kam pas vërtet një bashkëpunëtor të mrekullueshëm. Unë po them shumë më i ri, por në ato takime, në mbledhje e diferencimit ideopolitik, profesori Isaku ka pas një qëndrim të mrekullueshëm. Profesor Isak Shema është njeri njerëzor, ta quajmë kështu, i cili kur nuk është shputur prej popullit, prej traditës, prej kulturës, prej qytetërimit tonë të lashtë, ilir, arbror dhe shqiptar. Në këtë javë shënohet edhe 50 vjetori themelimit të Universitetit të Prishtinës. Për këtë rast, profesori Isak Shema u nderua me një mirënjohje për kontributin e dhënë shumë vjeçar për Universitetin e Prishtinës. Profesori Shema në Universitetin e Prishtinës ka kaluar si dëgjuat një shekull të tërë pune. Kësa jave, Universiteti Prishtinës teston 50 vjetorin e krijim e existencës ti. Dhe me këtë rast, janë që profesori Shema ti japë sot një mirënjohje që universiteti janë danë për kontribut të jashtëzakonshëm për universitetin e shumë vjeçar, për universitetin e Prishtinës dhe për arsimin Kosovë përgjithsisht. I emocionuar e shumë falendërues për pjesëmarrjen me rastin e ditëlindjes së tij të 80 dhe 60 vjetorit të veprimtarisë së tij, u shpreh edhe Isak Shema. Ai tregoi se gjithë puna e tij ndër vite ishte që të shërbente për gjeneratat e reja. E kaluara dhe e tanishmja janë në funksion të së ardhmes. Kështu që ajo që ka qenë e kaluar nuk në ka takuar vetëm neve, po kemi brezat të tërë, figura ndryshme, shumë të njohura, shqiptare, botërore, cilët në kanë frymzuar dhe ne kemi shikuar të asimilojmë atë përvojë, atë dituri. Dhe më thonë, ne kemi mësuar njerë vetë, jemi aftësuar, kemi fituar jo vetëm aftësit e nevojshme, por edhe shkasit e dura, që pastaj ti përgatisim, ti mësojmë të tjerë. Ky organizim në shënim të veprimtarisë jubilare të doktorit të shkencave filologjike u organizua nga familjarë dhe miqë. Ishki për i me fder, me ebrin shqiptarë,